Shikues të nderuar, ju përshëndes në Kongresin e LSNM-s, do të vendoset për kandidatët për deputet dhe bartësit e listave në zgjedhjet parlamentare të 8 majt. Gjithashtu, do të prezentohet edhe programi partijak me të cilin socialdemokratët do të paraqiten para votuesve. Por, para Kongresit, në mbledhjet e organeve partijake, raportohet për tensione brenda partijake. Klan Maqedoni mëson se mbledhja e organeve partijake të LSDM-s ka kaluar në atmosferë tensionesh dhe pakënaqësive brenda socialdemokratëve, siç thuhet për shkak të vendimeve arbitrare të liderit Dimitar Kovacevski lidhur me imponimin e listave ku mungojnë anëtarë të shquar të LSDM-s. Klan M ekskluzivisht merr vesë në seancën e Këshillit Qendror, nga lista e kandidatëve për deputet në njësinë e parë zgjedhore është larguar deputeti dhe zëdhënësi partijak Darko Kaevski, kurse në vend të tij është vendosur drejtori i Inspektoratit Shtetëror të Tregut Goran Trajkovski. Paraprakisht në seancën e Këshillit Ekzekutiv ish-ministri i Brendshëm Oliver Spasovski, por edhe Darko Kaevski në mënyrë demonstrative kanë braktisur seancën. Përmes Facebook-ut Kaevski ka përgënjeshtruar këto pohime: "Kjo nuk është e vërtet, bëhet fjalë për një të pavërtet të plot, i përgënjështroj pohimet e tekstit. Përhapja jo të vërtetave nuk i ndihmo në askujt, LSDM-ja është e fuqishme dhe shkon përfitore në zgjedhje." Ka shkruar Darko Kaevski në rrjetet sociale. Klan Maqedoni publikoi listat e plota të kandidatëve socialdemokrat për të gjitha njësitë zgjedhore. Kovacevski, Spasovski, Lukarevska, Filipče, Mitrevski dhe Petrovska janë bartës të listave për deputet të LSDM-s në 6 zona zgjedhore. Klan Maqedoni publikoi listat e plota të kandidatëve për deputet të socialdemokratëve. Në njësinë e parë zgjedhore, pas dyshes Kovacevski-Zajkova, renditën edhe deputetja aktuale Daniela Nikolova dhe zëvendës kryeministri për çështje evropiane Bojan Maricic dhe Milena Stojanovic. Në njësinë e dytë zgjedhore, në 5 vendet e para figurojnë Oliver Spasovski, Fatmir Bytyçi, Sanela Shkriel, Martin Kostovski dhe Marko Mihajlovski. Në njësinë e tretë pas Lukarevskës dhe Nikolovskit janë lideri i PRSD-s Goran Misovski, Blago Boçfarski, Lupço Balkovski nga VMRO Partia Popullore dhe Lupço Blagojski. Në njësinë e katërt zgjedhore krahas tandemit Bartës, Venko Filipče dhe Jovanka Trančevska gjenden edhe deputeti aktual Milet Alevski, Sonja Mirakovska nga PRSD-ja dhe Borshet Svetkov nga LSDM Strumic. Njësisë 5 zgjedhore i prin krye parlamentari Jovan Mitreski, e dyta në listë është Ministrja Kulturës Bisera Kustadinovska-Stojčevska, në vend të tretë sekretari organizativ Mitko Trajčulevski. Në të katërtin, Bobi Mojsovski nga Partia Liberal Demokrate dhe në të pestin, Enes Ibrahim nga Partia Turqve. Në listën e 6 zgjedhore, gjenden Ministri Mbrojtjes Slavjanka Petrovska, Agron Demiri, Ema Neshkovska, Andriana Tomovska dhe Daniel Antoski. Këto propozime duhet të marrin mbështetjen nga Këshilli Ekzekutiv dhe Qendror, por edhe nga Kongresi i Sotomi i LSDM-s. Ndërkohë, lista e plotë e LSDM-s është komentuar edhe nga VMRO DPMN-ja, sipas deputetit Dragan Kovacki, bëhet fjalë për një vazhdim të zbehtë të krimit dhe korrupsionit. A ništa nema da se kaže dopunitelno za njih, tije se samo jedno bledo predloženje na... Nuk ka se çfarë të thuhet, janë vetëm një vazhdim i zbehtë i krimit dhe korrupsionit dhe të nënshmimit të dinjitetit të popullit maqedonas. Si shihet në njësinë zgjedhore numër 3, me siguri do të jetë zëvendës kryetarja e LSDM-s, personi implikuar drejt për drejt në tradhtit e popullit maqedonas. Person i cili nuk prevenon, respektivisht nuk ka qenë zëshme në pjesën e vjedhjeve dhe nënshmimit të Maqedonisë. Në periudhën e kaluar të gjitha skandalet mund të lidhen drejt për drejt me personin e dytë në LSDM. Partia Demokratike Shqiptare nesër do të mbaj kuvendin qëndror, në kuvend pritet të sillet vendimi për bashkimin me Frontin Evropian. Kreu i PDSH-s Mendu Thaçi në debat plus në Klan Maqedoni bëri publike se të hënën nënshkruhet marrveshja me BDI-n. Në nëma të ndëruar shikues të Klan Maqedonisë, nisim këtu një rrugëtim të ri. Debat plus me Ermal Pandurin vjen në Klan Maqedoni, çdo të marrë dhe të prente, me tëftuar dhe analist, por edhe me ekskluzivitete.
Tema diskutimi, pa dyshim se do qenë zgjedhjet e dyfishta në vend. I ftuar i par kreu i PDSH-s Mendulfaqi bëri publike marrveshjen me BDI-n, por jo vetëm. Po sot unë dhe Zotë Ahmet e kemi mbyllë marrveshjen. Do më thënë ka koalicion? Po, dhe t'jemi në koalicion zgjedhjet arshme. Marrveshja do të nënshkruhet në publik ditën e hanë në ora 12 në Pallatin e Kulturës. Kemi pas biseda të gjata. Kjo është një ide e Zotit Ahmetit që ka afërsisht 2 vjetë. Si pas profesorit dhe analistit Nuri Beqeti, marrveshja që do të nënshkruhet është në favor të shqiptarve. Bota shqiptare në Maqedoni po bëhet në dy bloqe. Një blok i Vlenit, që ideja e tyre është e lezushme, ata kanë marrë rrugë, jenë në paranegocim me partinë matë madhe Macedonë, opozitarë VMRO. Pa e sigur që se bënë njëtë më të dhejnë? Ata i kanë darë dhe postët krejtë këtë këtë e kanë ba planin krejtë. Analisti Lirim Mehmetaj nuk dëshiron që shqiptarët e Macedonisë Veriut si që tha të bien në kurthin që kanë rënë shqiptarët e Kosovës për t'i haruar sukseset e më pashme. Një ajtë dhe në Macedonisë kësha pas dëshirë me i pas shqiptartë të përhum pas një ideje, korupcioni, gropa në rrugë e me harru për sukseset e mdhaja që i kam pas që to 20 vjetë. Macedonia Beriu gjendet në udhkryqë të analisti i merë Mushkolaj, a i përmendi implikimin e kurtit në zgjedhjet në Macedoni, duke shtruar çështjen se si të bëhet dallimi midis kurtit dhe shtetit të Kosovës. Zoti Thaçi, stadionin e ka një qëndrim se Albin Kurti nuk e përkra partit këto opozitarët në Macedoni, po këto përpiqen që ta tërheqin Kurtin dhe ta bëjnë pjesë fushatës të tyre, nëse nuk gabojnë. Involvimi, zotë Mushkolaj, i qeverisë Kosovës dhe i kryeministrit, është i dëmshëm për vetë Kosovën, jo për mu. Nëse Albin Kurti jep zor deri në fund, atëherë vin këtu edhe PDK-ja, vin edhe Partia Socialiste, vin edhe Dirama, vin edhe neve në vendosin atë kurorë që na e shëndisin slavët se një vjetë të fundit. Pas së zgjedhjeve të fundit, Thaçi paralajmëron se Macedonia do të përballet me një situatë politike serioze. Ai shpreh shqetësimin se tendenca e vëmëror të PMN-s për të formuar qeveri me grupacionet e vogla do të sjellë një krizë të madhe politike. Edhe Partia Demokratike Evropiane e Arianit Hoxhës do të jetë pjesë e Frontit Evropian. Klan Maqedoni mëson edhe pozicionimin e anëtarëve të kësaj partie në zonën 6 dhe në zonën e 2 zgjedhore. Edhe Partia e Arianit Hoxhës, Partia Demokratike Evropiane, do të jetë pjesë e Frontit Evropian të prirë nga BDI-ja. Të hënën e tetov, do të firmoset marrveshja me koalicionin me PDE-n e Arianit Hoxhës, por edhe me PDSH-n e Mendulfaqit. Klan Maqedonin nga bërime brenda partijake njofton se Arianit Hoxha do të renditet i 11 në zonën e 6 zëdhore, kurse Bastri Bajrami i 5 në zonën e 2. Rikujtojmë se të hënën, kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, së bashku me kryetarin e Lëvizjes Populli, Skënder Recepi Zeidi, firmosën marrëveshjen e koalicionit, me që rast filloi themelimi i Frontit të Madh Evropian, në të cilin pritet të rreshtohen edhe partitë e komuniteteve tjera në vend. Kandidati për president nga koalicioni Vlen Arben Taravari në tribunën Migrimi i të rinjve në Tetov foli mbi migrimin e të rinjve nga Maqedonia e Veriut. Sipas Taravarit, migrimi është shndërruar në një murtaj të vërtet. Korrupsioni është arsyeja kryesore që rinia vendosin që të largohen nga vendi, kështu deklaroi sot kandidati i opozitës shqiptare për president Arben Taravari, i cili mbajti edhe një debat me temën e migrimit. Ai tha se duhet të punohet më shumë në gjetjen e mënyrave për të ulur fluksin e migrimit dhe për të mbajtur rininë në vend. Sipas Taravarit, migrimi është një fenomen global dhe është e pamundur të ndalet tërësisht, megjithatë mund të bëhet më shumë që ai të ulet. Njëra prej arsyeve është mosbesueshmëria në institucionet. Në përgjithësi, dyta është korrupsionit e krimi, e treta është mosbesimi në drejtësi në Maqedoni, katërta vendet e punës, thjesht këto janë arsyet kryesore. Ai më të shtoi se të gjitha etnitë në vend migrojnë, por në bazë të statistikave që kanë, kryesisht migrojnë shqiptarët. Po 30% e populatës veç ka migru
prej vitit në qofë se zgaboj 2011 deri 2019, kurse vetëm vizat për Gjermani që janë marë 2021-2022 është 85.000 viza dhe këto janë vërtet numra shqetësuese. Në këtë debat, Taravari kishte ftuar të gjithë kandidatët për president, megjithatë asnjëri prej tyre nuk ishte përgjigjur pozitivisht ftesës. Pendarovski kishte njoftuar ditë më parë se nuk mund të merë pjesë në aktivitetet e tilla pa filluar zyrtarisht fushata zgjedhore. Ende nuk ka një vendim të gjykatës me të cilin do të përcaktohet se kujt i takojnë vulat e Aleancës për Shqiptarët, Arben Taravarit apo Zgjedhin Selës. Taravari tha se pala tjetër vazhdimisht bën kërkesa për të ndërruar gjykatësin dhe se fundmi po kërkohet edhe ndërrimi i gjykatësit të tretë. Taravari tha gjithashtu se sa i përket listave për deputet, ai është i gatshëm që t'i nënshkruaj propozimet që vijnë nga Sela nëse dalin vetë në zgjedhje. Ti duket se shkohet të kërkohet gjykatësi i cili u konvenon atyre, po mos lodhen pasi të ketë ankesë përsëri. Duket si një dramë që nuk është mirë, në qofë se duan dalin vetëm, unë thash se jam i gatshëm, veç të i sjellin listat, të i nënshkruaj listat, të i dërgojnë në KQZ, nuk isha desh bashkëpartiake të mia, as pak që të jenë listat përbashka me Ali Ahmetin dhe Mendutaqin. Taravari të heqë dorë nga skenaret e Mickovskit dhe të vëmërët dhe pëmënes, thirja vjen nga Ashoja, krau i Selës, nga ku i thonë jo propozimit të Taravarit dhe Mickovskit për kushtetut qytetarë. Dënojmë në formë të prerë deklaratat e nxitura fillimisht nga vëmërët të pëmëne dhe të plasuara së fundmi edhe nga Arben Taravari për kushtetut qytetare dhe për fshirin e bashkësive etnike nga kushtetuta, thuet në reagimin e Ashës krau i Zgjedhin Selës. Shkas për këtë reagim është bërë paraqitja publike e Taravarit në intervistën për portalin Info. Ashëja krau i Selës ka shpërndar videon duke theksuar se Taravari me deklaratat e këtila dëshiron të bëj me shtetin atë që nuk arriti të bëj me Aleancën për Shqiptarët kur propozonte që ta riemërtoj si Aleanca për qytetarët. Ky propozim na kthen 25 vjet pas, fshin shqiptarët dhe të gjitha të drejtat e garantuara me kushtetut, shfuqizon marrëveshjen e Ohrit, ndryshimet kushtetuese për barazitë të shqiptarëve, ligjin për përdorimin e gjuhëve, mekanizmin e badenterit, përfaqësimin e drejtë dhe adekuat dhe shumë të drejta të tjera të fituara në dy dekadat e fundit. Ashëja krau i Selës në reagim duke rikujtuar se në ndryshimet kushtetuese të vitit 2018 ishte kushti Aleancës për Shqiptarët heqja e termit qytetarët që jetojnë sepse i bënte Shqiptarët banor të përkoshëm, i bën thirrje Taravarit që të heqë dorë nga skenarët e rrezikshme të Mickovskit dhe VMROs dhe siç thonë të mos vejë dorë në të drejtat e shqiptarëve për të arritur qëllime karieriste personale. Armata e Maqedonisë së Veriut ka vazhduar me ditët e hapura duke shënuar 4 vjetorin e antarësimit të vendit në NATO dhe 75 vjetorin e themelimit të Aleancës. Ditët e hapura sot janë prezantuar në Shkup dhe Ohër, kurse përfundojnë nesër në Kërçov. Qytetarët e Shkupit në stadiumin ushtarak patën mundësi që nga afër të njihen me pajisje dhe automjetet e armatës, në mesin e të cileve dhe automjetet e reja të blinduare JLTV. Me stërvitje u prezantuar rendxerët, por edhe forca speciale batalioni policisë ushtarake, qendra ushtarako-mjekësore, vingu ajror dhe qendra armatës. Kolonieli Vasil Mitevski nga komanda për operacione ka theksuar se antarësimin në NATO është shumë e rëndësishme për aspektin e sigurisë, por edhe për bashkëpunimin me aliatët. Ditë e hapur armatës organizoi në kuadër të shënimit të 4 vjetorit të antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO dhe 75 vjetorit të themelimit të aleancës. Deri tani janë organizuar 5 ditë të hapura në Strumicë, Kavadar, Shtip, Tetov dhe Prilep, kurse për nesër është të caktuar dita përfundimtare me prezantim në Kërçov.
Misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë, KFOR, ka thënë se gjendja e sigurisë në Kosovë është e qetë, por e brisht, si dhe u ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë të përmbahen nga retorika përshkallëzuese dhe retorika ndarëse. Këto pamje të publikuara nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ku shihen njësitë speciale të ushtrisë së Serbisë, janë në kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në afërsi të fshatit Banjë të Zubin Potokut. Në një konferencë për media, kryeministri Albin Kurti tha se forcat e armatosura të Serbisë janë duke realizuar shërbimet e rregullta dhe ato janë duke i përdorur si pretekst për të shkaktuar provokime të qëllimshme në afërsi të kufirit me Kosovën. Prata po vinë atë zonë në sigurisë shumë afër kufirit, ku praktikisht nuk ka nevoj as për dronës, as për dylbi për të parë me njëri tjetërin. Nëse dëshirojmë normalizim mardhënjeve, ushtria rrën kazerma. Nuk vjen të kufiri ushtria. As ushtarët, as automjetet ushtarake. Por, deri në orën 16, dhe me thonë, duket që dita e sot më do të jetë ndryshe prej asaj të djeshmes. Ndërkohë ka reaguar sekretari i shtetit në Ministrinë e Mbrojtjes së Serbisë, Nemanja Starović, i cili ka thënë se ato patrullime ishin të rregullta. Alarmizmi i pabazë i shërben shumë mirë qëllimit të Kurtit, pasi i shpërqendron vëmendjen nga vuajtjet e popullit serb në ngrushtin e tij të hekurt dhe përshkruan Kosovën si viktimë të ndonjë pushtimi të imagjinuar që nuk ka ndodhur dhe nuk do të ndodhë kurrë. Për të përsëritur edhe një herë, me zë të lartë dhe qartë, forcat e armatosura serbe nuk kanë hyrë kurrë në territorin e Kosovës pas vitit 1999 dhe nuk do të hynë kurrë, derisa të lejohet nga KFOR-i, siç parashikohet në rezolutën 1244 të OKB-s. Në një përgjigje me shkrim për TV Klan, KFOR ka thënë se situata në Kosovë është e qetë, por mbetet e brisht. Ka thënë se ka dislokuar 1000 trupa shtesë e ka të refishuar numrin e patrullimeve pas tensioneve të fundit në veri, e që i mundson misionit të monitorojë nga afër çdo zhvillim të rëndësishëm të sigurisë dhe t'i përgjigjet të gjitha situatave që ndikojnë në një mjedis të sigurt. Ne besojmë se të gjitha palët duhet të përmbahen nga veprimet përshkallëzuese dhe retorika përçarëse dhe të angazhohen në mirëbesim në dialogun e lehtësuar nga BE. Thuhet në përgjigjen e KFOR-it. Në konferencë, Kurti u pyet edhe për zgjedhjet e reja për të cilat tas është i gatshëm vetëm nëse votojnë për shpërbërje të parlamentit, ndërsa nuk është për rrëzimin e qeverisë, e as nuk do të jap dorëheqje. Thotë se dialogu nuk është prioritet i qeverisë. Këtu të nderuar të shikuese përmbyllim këtë edicion informativ, ju faleminderit që na ndoqët dhe natën e mirë.